meditojnë në krijimin e qeve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sa do dituri të ketë, i cili mendon thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, dhe me galaktikat, dhe me tokën, dhe me diellin, dhe me hënën, dhe me malet, dhe me kodrat, dhe me detet, dhe me oqeanet, do të jetë besimtar i padiskutueshëm. E si mund t'ia humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pafund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ia humbi njeriu gjitha këto që tham i ka dhënë falas? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه من خلقه أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله وتقدست اسمه Falënderojmë të madhin Zot, i qofshim fal me të gjitha falënderimet e plota që ai meriton. E lavdërojmë dhe e madhërojmë pafund që na krijoi, na bëri prej njerëzve dhe mbi të gjitha na bëri prej muslimanëve dhe muslimaneve, prej besimtarëve dhe besimtare. I themi i madhi Zot fuqiplot na ruaj nga e keqja e vetëve tona dhe e punëve tona. Se vëllezër edhe motra të nderuara nuk e shkatron njeriu asgjë tjetër, përveç se e keqja që grumbullon shpirt dhe implementon atë në veprimet e tij të përditshme. Dëshmojmë me dëshminë e madhe të shahadetit që i madhi Zot fuqiplot është një dhe një i vetëm në krijimet e tij dhe i vetmi që meriton adhurimin ndaj tij. Dhe Muhammed Mustafaja alayhi salatu wassalam, Muhamedi është profeti i tij, ishte njëri si gjithë ne, i veçuar me islam, i veçuar me shpalljen hyjnore. Vëllezër, motra të nderuara, ju begatofti i madhi Zot, këshilloj veten time në radhë parë dhe pastaj gjithë secilin prej jush, për të qenë njerëz të rregullt, të moralshëm, të devotshëm dhe të përkushtuar në rrugën e të madhit Zot, sepse vetëm ajo është rruga që njeriu fiton begatitë e panumërta të kësaj bote dhe mirësitë e përjetshme dhe të pafundme të botës tjetër. Në këto gjuma, në pikat shkurtra kemi tregu një plan hyjnor që është i agjenduar tek ne në mënyrë qartë. Është tregu se ç'ndodh me njeriu mbasi i jep shpirtin, mbasi jeton jetën e berzahut apo atë të pengesës midis sa i botë dhe të botës tjetër, dhe thamë që më në fund, kur don i madhi Zot që i jep fund kësa i bote, pastaj kalojmë me urdhin e të madhit Zot, kur do që të dëshiron ai, për t'i dalë për para të gjithë fuqishmi, të gjithë pushtetshmi në botën tjetër. Asnjë njeri fetar, apo kushdo që ofë që është i logjikshëm, nuk mundet do të mënyrë logjike të thotë kush është ai i cili do të na nxjerrë në një ditë për para ti të gjithë, kur në të njëjtën kohë ne jemi nga ana fizike dhe trupore, jemi shkatru. Komendet logjike të Kur'anit, po edhe të logjikës normale njerëzore janë që ai që të krijoi herë, a jemi ne prezant pra që po flasim e po dëgjojmë, a jemi fizikisht, ai që na krijoi herë siç jemi, do të na japi neve jetën në botën tjetër. E pyetën një herë Aliun radhiyallahu anhu, të gjitha njerëzit do të jenë përpara Zotit? Me i qast, me i kohë, tha po, si i gjikon ai të gjithë, tha siç i ushqen disa herë në ditë të gjithë në këtë botë, ashtu i gjikon të gjithë në botën tjetër. Pra ligjet e të madhit Zot, fuqia dhe pushteti i tij është absolut dhe çdo njeri që hap tekstet fetare dhe i lexon, e vret jo shumë mendjen, pak do të dalin konkluzionet që ne do të dalim përpara të madhit Zot i qofshim fal, edhe gjithë secili do të marrë drejtsinë e asaj që ka vepruar. Nuk mundet dot bëhet pa dashje, shumica e bëjnë pa dashje kur mohojnë botën tjetër e nxjerrin Zotin fajtor. Sepse Zoti ka disa të këqij që mund të përfitojnë diçka në këtë botë, atëherë ku është drejtësia? Zoti që ka hashalillah që ka i padrejti. Jo. Ose një njeri që është i mirë nuk e arrin gjithë ato mirësi që ka pasur në shpirt, në zemër dhe në veprime, atëherë Zoti që ka i padrejti, nuk që ka i mirë. Hashalillah. Çdo kush që mundohet të japi koncepte filozofike pa e përfshi botën tjetër, ka një ngërç logjik. E vetmja kuptim
që nuk don shumë mend, është që Zoti i gjithësisë krijoi këtë botë dhe botën tjetër dhe ku ti ndërlidhesh këto dyja do dalësh konkluzionet e qarta të krijimit madhështor dhe universal. Thamë që kur dalin njerëzit përpara të madhit Zot, gjëja e parë që do dëgjojmë nga Zoti jonë i dashur ishte la dhul me ljohum, kjo është në Kur'an. Do t'i thohet njerëzis mbar, sot nuk ka padresi. Që do thot, gjithë se cili do të marri atë që ka pas. Kjo na bën neve vëllezër, motrat nderuara, ju begatoft i madhi Zot me çdo të mirë. Duke e ditë që është dita e drejtësisë, çfarë bëjmë ne? Kur bëjmë një të mirë, themi o Zot, inshallah, na e prano. Kur e kemi fajtor vetveten ndaj mëkateve me shpirt dhe me zemër, i themi që Zot na fal dhe na mëshiro. Pse? Në qoftë se na ditë madhe ku do të vëhet drejtësia absolute, ti je i falur dhe i mëshiruar dhe të janë pranuar veprat e mira, ti na ditë shpërblehesh dhe nuk dënohesh. Qofse s'ke pas veprat mira dhe mëkate ke bërë shumë dhe s'ke kërku falje dhe s'je falur nga Zoti, atëherë bashk me ato që do dënohen në burgun asaj bote, do shkosh edhe ti. Dënohen njerëzit në burgun këtë botë, jo më në atë botë që është drejtësia absolute. Kjo është drejtësi relative e kësaj bote dhe kur shkel një vepër penale shkon në burg. Dhe çon njeriu do vi dita kur do ta çojë Zoti i vet njeriu dhe robin e tij. Ajo që do të ndodh është që njeriu vëlla dhe motër të begatoft i madhi Zot. Ajo që do të ndodhë në ditë është që neve të gjithë do të peshojmë i sa kemi vletë si njerës. Tregohet i erë profeti a.s. ishte me shok të ti. Abdullah ibn Mes'ud ka qenë i shoku profetit shumë i afërt, shumë i mirë, por shumë i vogël në trup, shumë i shkurtër dhe shumë i dobët. Dhe kishte hipur në një pemë hurme dhe filloi të fryjë një erë. Dhe shok të vetë kur e panë, a i kështë fillu të mbaj fort të kdega e pemës, se era gati po e hitha që i vogël ishte. Subhanallah al-adhim. Ka që ishte. Era nuk ishte aqe madhe. Pra të kishe një fizik normal, nuk kishe problem. Dhe i mbaj i gedega dhe ato filluan të qeshin. Dhe profeti a.s. imaginojnë të madhin e madhë që su krasun profetet e tjerë. Jo më njerëzit që ishin aty nuk ishe duke qesh. Si shtojnë transmitimet kur njerëzit qeshin me të madhe, maksimumi i ti ishte që bus qeshte. Rallë, 5-6 herë transmitohet në gjitha hadithet që mund të këtë qeshur më shumë se ç'duhet. Kuptimin jashtë buzëqeshjes, jo me egzageruar. Pra ishte njëri shumë i ekuilibruar. Kur i pa i tha, çfarë ju bën qeshni kaq shumë? Than, oj dërgum i Zotit, domon Zoti na fal, duke kishim me sensin e keq, por kur shikum Abdullah ibn Mesudin që me këtë erë kaq vogël mbahet këtë degët, më na erdhi normal natyrshëm që të qeshim. Tha, dëgjoni. Pasha të madhin Zot që shpirti im është në dorën e tij. Abdullah ibn Mesud që ju e shikoni që era e lëviz, pa ishte musliman jash zakonqëm. Tha, kur dali për barat madhit, Zot në ditë gjykimit, këto këm të ti që me zorë përmbajnë kedega, do t'jenë më të rëndën atë ditë në peshore se sa kodra e Uhudit, se sa i mali lartë. Dhe do të thot, kjo, është transmitimi që vjen, që gjithë se cili për i nesh do peshohet, mund të keshë qeni 120 kile, deli do bët farë atje. S'ke pas imane, s'ke pas besime, s'ke pas fjalë të ëmbla dhe të mira në emrin e Zotit. Nuk ke pas vepra. Atje vëlla dhe motër fatkeqësisht nuk mbushet me peshë, mbushet me peshë besimi. Abdullah ibn Mesud ishte i vogël varë, tha kur të peshohet, pra ti dali vlera dhe pesha në ditë këmbët e tij janë më të rënda se sa mali i Uhudit, se sa i mal shumë i madh. Krahasim me njeriu që është aq i vogël, pra njeriu mund të marrë madhështi të madhe, duke qenë besimtar i denj. Dhe duke qenë rrugën e të madhit Zot. Mbas kësaj ndodh skena tjetër. Veprat që i kemi bërë, që shpesh herë ndoshta jemi gënyer. Gjinafet që ja kemi kusur të madhit Zot, thot Zoti i gjithësisë, "Wa nadhau al-mawazinu al-qist yawm al-qiyamah." Do t'i vendosim peshoret e drejta ditën e gjykimit. Çdo vepër e mirë do të vëhet në njërin anë të peshorës. Dhe çdo vepër e keqe do të vëhet në anën tjetër dhe do të peshohen veprat e njeriu që i ka bërë gjatë gjithë jetës tij. Dhe subhanallahu el-azim, aty do të shikojë njeriu vetveten sa i ka bërë veprat e mira, sa janë ato dhe sa peshojnë dhe sa sinqerta dhe do pendohet shumë kur shikojë veprat e këqija në anën tjetër se sa shumë janë ato dhe që ai s'ka kërkuar shumë falje që i madhi Zoti ja fali ato. Dhe tregohen në shumë raste në Kur'anin famlart thot, fa emma men thëkullet me wazinu, fa ulajke humul muflihun,
Tha kujt i rëndojnë shumë peshoja e veprave të mira, ana që ke vepra të mira, i ke pesë vakte të begatoft i madhi Zot, i ke agjerimin, e ke zeqatin, e ke haxhin, e ke respektin ndaj prindërve, e ke se ke kriju një familje të shëndosh, e ke sepse ke qenë shoku mirë, miku mirë, komshiu mirë, e ke sepse ke qenë gjithmonë i buzëqeshur, i moralshëm, i lirë, ke qenë altruist, ke qenë njëri. Subhanallahu elazim, gjitha këto deri ke buzëqeshja thot, është sadaka që i bën vllajt musliman apo i njeriu, do vendosen aty dhe ti bësh krenar me veten tënde për çfarë shikon dhe hasha lillah Zoti na rujt në anën tjetër kur ti shef kusuret, metat, gjinafet, epshet nxitse, veset që i ke vepruar dhe subhanallahu elazim Zoti na i fal gjitha gjinavet e jetës tonë. Atë kemi dëshirë që ajo ana ndej ti të bosh, i madhi Zot kusuret, na i ket fal dhe vetëm të shikojmë veprat e mira që i kemi bërë në emrin e të madhit Zot, i qofshim fal. Thot kujt i peshojnë më rënd këshiat? Fa ulai ke ledhine khasiru enfusehum fi jehenneme khalidun. Tha kujt i rënduan shumë veprat e këshia, ato do t'jenë në jehennem dhe aty do t'rim për gjithmonë. Telfahu gjuahum nar wa hum fiha kalihun. Tha brëndën zjarë jehennem, burgun e matë thasaj bote, do të ngjajnë shumë çmtuar e dipse vla dhe motër, mos ja pafshim kur afërsin zjarit gjenimit, sepse brëndan të është ndë zjarit i madh, i përmendur në gjithë librat e shenjë dhe i përmendur nga gjithë profetet e të madhit Zot. Nga që a i vjen dhe godet njëriun, ja hedhë lëkurën në tokë, dhe imaginojë bukuria e njëriu të shke lëkura. Kur plaket njëriu, fillon rrudhe dhe nuk e ka më bukurin e rinjës. Êshtë normale, ne gjithë e themi këte, imagino kur digjet ajo fare. Dhe thot Zoti Gjithësisë, përshkruan një nga rastet për zullumqjarët e mëdhej që pa kjo botë, thot futen në zjarr dhe do të jenë aty për gjithmonë dhe ngjajnë shumë të çmtuar brenda saj kur i digjen lëkurat e tyre. Prandaj mos e merr kaq lehtë, ti mos u çudit se në fakt ke i drejt kur thu, po ky kriminal si jeton akoma? Po ky zullumqjar i madh, po këto zullumqjarët e mëdhej, po këto vrasjet e mëdha kanë ndodhur gjithë historikun botëror. Do vi pra dita. Wala tahsabanallaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Tha kur Kurani, Sura Ibrahim, mos e mendoni sundusin e madh botrave si i pakujdesshëm ndaj zullumqarëve, por do të vi dita kur sytë e tyre të shtangen dhe zemrat e tyre të zbrazen. Pra dita gjykimit. I kalon njerëzit lirë në këtë botë, edhe do dalim gjithë në gjyqin e madh, i qofshim falë të madhit Zot dhe na mëshiroft neve shumë në ditë. Gjëja parë në peshore që subhanallahu elazim, çdo besimtar i ndershëm dhe besimtare, çdo musliman i mirë dhe muslimane e mirë do të gëzohet shumë, do të jetë fjala e famshme. Shehadeti i madh, fjala e bekuar la ilahe illallah. Ka thënë vet Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, tha fjala që peshon më shumë në peshorin ditën e gjykimit është shehadeti la ilahe illallah. Me këtë bëhemi musliman, me këtë japim shpirtin, me këtë do ringjallen njerëzit e besimit në ditë gjykimi. Kjo kur ta shikojmë peshore, kjo do ta kënaqë pa mas besimtarin dhe besimtaren e ndershme. Do të thotë nuk ka zot tjetër përveç Zotit që krijoi universin. Ai është i vetmi paortak dhe atij i takon i gjithë adhurimi. Ky është kuptimi i fjalës la ilaha illallah në miniaturë, në pak fjalë që mund ta themi ne. Ka thënë profeti alayhis salam, del njëri i u dukshin shenjat thotë të dëshpërimit në fytyrën e tij. Del për para të madhit Zot dhe i vejen veprat në peshore. Kur i vendosen veprat në peshore, sheh çfarë shikoi, zullume shumë i kishte. Mëkate. Dhe tregohet që kishte një seri librash me mëkate, hap dhe vetëm mëkate. Ndoshta ka qenë njerëz që kanë jetuar shumë përpara, kanë pasjetuar më gjatë dhe nga konteksti i asaj që është transmetuar atij duket sikur ka jetuar në një vend që vetëm Zoti sishte fare në atë vend, ndoshta si komunizmi jon që u dënojshë po të besojshin Zot dhe ishin shkatrur kultet. Sepse në gjithë jetën e tij nuk gjeje besim. Dhe imagjino popullin atë kohë që ka jetuar që patjetër kanë qenë ateistë dhe jo besimtarë të mëdhej. Dhe imaginoni se si u bë përpara sundusit mas gjithësisë, kur në ditë gjykimi që janë shpalos gjitha të vërtetat, dhe kur shikonte që nuk i mungonte as i gjinavi i madh dhe i vogël, vazhdoishin shpëtimet dhe leximi dhe ai shifte veten e tij aty. Dhe kur mbaroi dhe faqja e fundit ngeli. Dhe kur mbaroi dhe vepra e fundit ngeli. I tha i madhi Zoti qofshim fal. Tha robim, shumë je brengosur. Tha po Zot. Tha je brengosur shumë, atë kemi bërë në i padrecësi? Alla, illa, illa, illa. Boni madhi Zot padrecësi. Tha këto që i pe nga vepër dhe duhet kemi shtu gjëpra, apo të kemi paksua për i ketë plota. Tha i madhi Zot gjitha zjo se ka arru. Se i kujtohen disa vepër që i kështë arru në këtë botë.
I tha engjëve, a janë gjitha, i madhi Zot që si mungon asgjë as grimca në dijenin e ti. O engjëj i mi tha, të gjitha ja keni parë, tha gjitha i madhi Zot si pas dijenis tonë. Tha jo, shikojni mirë. Në filan faqen, filan vënd. Ka i fjalë të madhe që më ka knaqi e robim. Subhanallah el adhim. E hapin engjët me urgjensë, me shpejtësi. Dhe e shikojnë aty në fund. Dikuj që zbinë të shumë së ishte, kështë e thonë njërë njëtë në vetë, La ilahe illallah. La ilahe illallah. Kështë e thonë njërë, që i shukët ka pa në univers, ka pa krimet e të madhin Zot, ka rastis një bised, i ka qajt njërë zemra për të madhin Zot dhe e kështë njërë, i shmadhin Zot, kështë e thonë një dhe një vetëm është a i që kryoj gjithka. Edhe kështë haru, kështë e vazhdu monotoninë e jetës. Si zhuket nga konteksti kohës, se kjo s'do ndodhi me çdo person. Nga që zullumi ka qenë i madh dhe kjo është vlerësuar shumë. Tha, i tha i madhi, sundus i madh. Imagjino me çin kemi të bëjmë që do ndaj gjërat në atë ditë. Jo sundus vegjël që do vdesin e janë përkohshëm, po flasim për sundusin e madh përjetshëm që ka gjithçka në dorë këtë botë dhe botën tjetër. Tha, këtë shahadet që ka thonë vendosin inan, s'kishte as i vepër tjetër të mirë. Edhe ja vendosin. A si besoi syve? Kur ja vendosën fjalën la ilahe illallah. Dhe gjithë këto mëkate që ishin filloi të ngrehet, ngrehet dhe peshoi më shumë se gjithë veprat. Thot profeti alayhis salam, me fjalën e të madhit Zot sa nuk krahasohet asgjë. Ka thënë në një rast tjetër, khayru ma ose afdalu ma qultu anna nabiyun min qabli. Sa gjëja më e shtrenjtë, më e vyer, më e madhe që kam thënë unë dhe profetët përpara meje, la ilahe illallah. Inshallah vëllezër të nderuar, me jetojmë këtë fjalë dhe vdesim me la ilahe illallah, na bekoj i madhi Zot kur të ringjallemi. Gjëja dytë ka thënë një rast tjetër, çfarë do na nderojmë peshore? Ka thënë kelimetani khafifetani indar rahman. Sa kelimetani khafifetani indel lisan. Ka thënë dy fjalë që janë të lehta në gjuhë. Janë ka thënë të rënda në peshore kur ti vjen Zoti ditën e gjykimit, janë të dashura ke gjithë mëshirshmi Zot. Ka thënë subhanallahi wa bihamdi subhanallahi al-azim. Do të thot, më kanë pyet disa njerëz, vjen shejtani mallkum dhe i thot, kur janë të ri zakonisht i thot që Zoti është i keq, i bën menime të këqija për të madhin Zoti qofshin fal. Na kanë ndodhur gjithë në fillimet tona. Ti je në rregull, vetëm kur të vjen një mendim i keq për Zotin, i kanë shku sahabët dhe i kanë thonë i dërguami Zotit, po na vinë sa mendime që më mirë të na hedhësh nga qielli në tokë, me kokën tonë të rrëzojmë se sa ti shprehim ato që na vinë. Tha këto shprehje që u vinë, tha, i përqendronin zemra apo i largoni? Tha i largojmë se janë tonat. Tha ky është besimi i sinqertë dhe i vërtetë. Pra bjen shejtani që ti nuk i shpreh dot me i thonë për të madhin Zot që ne duam më shumë, pa i sjell janë nuk janë tujat, mos u mërzit. Kur ti i largon dhe i bën luftë atyre, ky është besimi i sinqertë dhe i kristalt. E them këtë sepse disa njerëz janë të shqetësuar me këtë se i duket sikur po bën gjëna të madhe. Jo, po bën vepra të mira të madhe që po e largon. Subhanallahu, se këtu jemi subhanallahu wa bihamdi, subhanallahu al-azim, a di ç'do thot? Subhanallahu do thot i lartësuar dhe i patmeta je i madhi Zoti, je i plotsuar dhe i përsos çdo aspekt që do thot. Kur të vjen i mallkumi me vezvese Zoti kështu dhe Zoti ashtu, thoj ik marr i mirë. Largoj këto vezvese se unë e di që ai është subhanallahu, është i përsosur i patmeta dhe e ke të fituar me davan. Djena i me gjithë, ti ke subhanallahu do thotë i përsosur në çdo aspekt që zot skeja si të met, nuk ka vend shejtani më. Wa bihamdi dhe i lavdëruar dhe i falendëruar je. I përsosur dhe i lartësuar është Allahu i madhërisëm, do thotë kjo lutje në peshore, vëllezër motra të nderuara. Fjala subhanallahu i patmeta je Zot është një. Fjala elhamdulillah duhet përmend shpesh dhe thot falënderimet janë vetëm për Zotin tim. Fjala la ilahe illallah e tham vlerën e saj dhe Allahu ekber do thot Zoti është më i madhi, po Zoti është më i madhi sepse ti e beson dhe ke frikë respekt dhe e respekton atë dhe bën vepra të mira, jo si pseudo musliman që e përdorin vetëm për të bërë atentat islamit dhe muslimanëve. Allahu ekber do të thot Zoti është më i madhi dhe zgjidh janë të vegjël dhe ky Zoti që është më i madhi urdhëron vetëm besim të thellë dhe vepra të mira. Tjerat janë zullumqarë që thëjnë Allahu Ekber pastaj kur bëjnë krime. Këto katër fjalë janë fjalët e harta që kanë shpërblim pa fund. Mos harroj të pestë. Kush është ajo? Estagfirullah. Duhet ta shtojmë shumë. Estagfirullah, Zot më fal. E pyetën i dietar. Tha, a të them më shumë këto katër fjalë të vyera apo të them më shumë estagfirullah? Tha, një gjë. Kam mendimin, tha, se rroba që është bërë pis ka më shumë nevojë të lahet se sa të parfumoset. Ka më shumë të lahet gjinovi me estagfirullah se sa
shumë madhërime, po problemi është se gjinave tona janë shumëta. Le ta shtojmë fjalën estagfirullah, estagfirullah, se i madhi Zot do të na bekojë. Dhe e fundit, vëlla dhe motër e nderuar që janë në xhami, ajo që do të na gëzoj shumë, ajo që do të na nderoj shumë, ajo që do të na shpërblej i madhi Zot shumë, është kjo gjë që do të na afroj me profetin dhe e kundërt ta kësaj nuk i afrohemi dot. Ka thënë: "Ma min shej, nuk ka gjë athqalu ala al-mizani al-abd al-mu'min yawm al-qiyamah min husn al-khuluq." Nuk do të ketë gjë më të rëndë në këtë peshore, gjë më të vlerë dhe më të vlefshme për robin besimtar se sa morali i mirë. Kaj shumë vlerësohet sjellja e mirë? Kaj shumë vlerësohen gjërat, kaj shumë vlerësohen gjërat e mira në Islam? Çfarë thot morali i mirë? E para, ti je i sinqert në shpirt. Morali i mirë, dikush është e dyta, sa herë të shikojnë njerëzit, shikojnë të qetë dhe të buzëqeshur. E dikush është morali i mirë, fjalët e tua asnjëherë mos të ofendosh njëri dhe asnjëherë mos t'i aprishësh zemrën askujt, fjalët e tua të jenë të buta, të jenë të lehta dhe të jenë të mira. A dikush është morali i mirë, veprimet e tua, a dikush të jenë fisnikëria, drejtësia, dashuria, mëshira, paqja, larg vëlla dhe motër të bekoft i madh i Zot, larg të kundërtës moralit, larg intrigës, larg mashtrimit, larg të keqes, larg fyereve, larg sharjeve, larg përgojimit, larg thashë themit, larg të keqes. Do të bekoj i madh i Zot në këtë botë, do të bëhesh i dashur dhe i mirë për njerëzit dhe do të bekoj i madh i Zot kur të vendosen peshore. Çdo sekond që ke pas moral, çdo sekond që ke pas sjellje të mirë, bekimi i Zotit është me ty. Hyri njëri në xhami, tha profeti alayhis salam, sa ishte tu hy. Shikoni besimtar, ishin gjithë më të mirët aty. Tha, shikoni ke dera, tha kush do hy. Dhe e pan gjithë ishte i besimtar i thjesht. I than, ç'është ky i dërguar i Zotit? Tha, këtë ka shkruajtur Zoti emrin e tij në xhenet. Subhanallah. Aty ishte Abu Bekri, Omeri, Uthmani, Aliu, 10 përgjumit me xhenet. E pan kështu i thjesht. 3 herë rjesht ai hynte, mbas ishte val namazi, kishte marr abdes, vinte për të val namaz. 3 herë i tha, shikoni kush hyn, sa hynte, ai thotë ky është nga banorët e xhenetit. Dhe njëri prej shokëve të profetit, se ato e gjemonin të mirën, i shkoi dhe e takoi, sa i zdinte gjë që e ka thënë profeti këtë, dhe i tha: "O filan, du të vi pak në shtëpinë tënde, se kam pas i bisedë me babain pak të rënd dhe sa të qetësohet ai trike ty, am pranon?" I tha ai me krajsi të madhe. Dhe jetoi aty 2 ditë bashkë me atë, me paqë, pse është xhenetli. Kur pa, ai ishte i thjeshtë si gjithë tjerët. Tha me subhanallahu, pa dyshuqe fjala e profetit, tha me veten: "Çi xhenetli që e ka ky? Un bokam duket më shumë se ky." Dhe mori me dal nga dera, mbasi mbaroi ditët, i tha: "O filan, babën e kam, mashallah, s'kam bolla afë kurr. Por kemi dëgjuar 3 ditë profetin alayhis salam që ka thënë për ty kështu, kështu, kështu që do jesh nga banorët e xhenetit." Tha: "Mos të ngeli hatri, erdha me të pa, ti s'kish as ndryshim nga gjithë tjerët." Ai tani ishte i madh shumë, tha: "Ky jam unë." Ja, ky që pe. Dhe i hapi derën e respektoi e përcolli kur eci, pak hapa i tha: "Oh, ndaloj sekond." Dhe ai ndaloi. Tha: "O filan, o filan, edhe u këthy." Tha, dëgjo, ky që pe jam unë. Por, sa herë shkoj për të vjetur në dark, ja boj halal gjithë njerëzve që më kanë bona i padrecësi, dhe pasha të madhin Zot, s'kom asi njëri, për asi njëri urrejtje, zili edhe smirë. Ky ngeli u shtangë, se kjo është më e vështira në fakt, se është qështja e zemrës, njëri u është i prirur tjetë smira njës zili qarë urrejtës, kur e pa, tha, e keme gjithë me në thë, kjo të ka qunë gjenetë. Prandaj morali dhe mirësia fillon me zemrën. Pastërtia e zemrës, sinqeriteti dhe mirësia që ka ajo e bën njeriu të ketë fjalët e mira, pastaj të ketë sjelljen e mirë, të ketë veprimet e mira dhe pastaj vjen bekimi i të madh i Zotit në jetën e kësaj bote dhe në botën tjetër. Zoti na dërgoft në xhenet, na ruaj nga zjarri i xhenemit, na i fal gjinavet e na mëshiroft. Aqulu ma tastami'un wa astaghfirullahi li wa lakum wa lisairil muslimin. Elaina ahsan al-kalami wa ablagha an-nizam. كلام الله الملك العزيز العلام ka thon profeti alayhis salam nga xhumaja në xhuma falën gjinavet e vogla i madhi Zot na i fal gjitha gjinavet e jetës tonë i madhi Zot asnjëri nga ne mos dali sot nga xhamia na fal dhe na pastron na bosi engjëjtë e qellit nga gjinavet i madhi Zot na fal ne familjet tona dhe gjithë imetin e Muhamedit Mustafa alayhis salam i madhi Zot na i fal dhe mëshiro shumë baballarët dhe nënat tona i madhi Zot ato që kanë ndryshuar jetë ndriçoja shpirtin atje ku e kanë. Këto që i kemi në këtë botë, i madhi Zot mbuloj me të mirat e tua. I madhi Zot na jarsimon ai botë ndershëm, të moralshëm, fal dhe mëshiro të rinjtë dhe treja tona. I madhi Zot fëmijët tan që po rriten, bëj dietar të mëdhej të umetit Islam. Bëj ato dishëm i madhi Zot hafiz Kur'anit vamlar, ruaj ato nga çdo e keqe. I madhi Zot të qofshim fal, na mundson të vdesim me fjalën la ilaha illallah.
i madhi Zot na bën nga banorët e xhenetit na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit. Meditoj në krijimin e qeve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sado dituri të ketë, i cili mendon thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet edhe me planetet dhe me galaktikat, dhe me tokën dhe me diellin dhe me hënën, dhe me malet dhe me kodrat dhe me detet dhe me oqeanet, do të jetë besimtar i padiskutueshëm. E si mund t'ja humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pa fund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ja humbi njeriu gjitha këto që thami ka dhënë falas?